Jemi rikthyer sërish bashkë pas bllokut publicitar. Vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të emisionit, por fillimisht një falënderim posaçëm shkon për sponsorët tan, ata janë Vala 4G dhe Golden Eagle. E tani ju pret rubrika e vërtet dhe jo e vërtet. Kalashi duhet me Muharrem Ahmetin. Ky lajm është i vërtet. Kalashi, e cila mori popularitet të madh pas prezantimit të saj në emisionin Privé, nuk ka ndalur se prodhuari lajme. Para disa javë u tha se është duke punuar në këngën e saj më të re në studion e Blerës. Projekt ky që është finalizuar, por që akoma nuk ka filluar punën për klip. Kjo për shkak se Donjeta Kusumi ka menduar që verën ta nisë në duet. U përfol se mund të sjellë një këngë me Muharrem Ahmetin, e këtë informacion e konfirmojnë edhe burimet e Privés. Noizi anulon duetin me Qiljetën. Kjo është jo e vërtet. Dueti mes Noizit dhe Qiljet është përmendur vite më parë, madje është lançuar edhe video promocionale, por që më pas u harrua dhe nuk pati dritën jeshile për lançim. Në 2015 u përfol sërish, madje publikuan edhe një fotografi të nxehtë së bashku që promovonte Gangsta Love. E pas disaj pritje, zëra than që sërish ky duet u anulua, por jo, nuk është e vërtet. Javën që po e lëm pas, Noizit dhe Qilje kanë regjistruar skenën e fundit të klipit dhe tash është në fazën e produksionit. Për pak dit, do i kemi produktin final të dyshes. Bebe Regja, surpriza e verës në SBA. Ky informacion është i vërtet. Përderisa shumë këngëtarë nga Kosova po mundohen të hapin derën e tregut amerikan, për dikë nuk është dha aq e vështirë. Pesmarrja e Bebe Regjës në këngën Hey Mama, e cila është në krye të Billboard, për disa javë kanë bërë që të gjithë të kthejnë syt tek shqiptarja. Mediat çdo ditë më shumë po ngrisin lart emrin e saj, e së fundmi shumë prej tyre kanë bërë artikuj për të duke numruar të arriturat. Për pas bashkëpunimit me Nicki Minaj, nuk lihet pa cekur që ajo ka shkruar këngën e Eminem, Rihannas e Madonnas.